الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله ne falenderojmë dhe e lavdrojmë nga se është meritor edhe i denjë për të qeni lavdruar dhe i adhuruar. Për shëndetje dhe bekimet janë për të dërguar në ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, atë të cilin Allahu e zgjodhi mshirë për gjithë njerëzimin, pishtarë, ndriquës, e boni shëmbulltyr për neve, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin për te, familjen e ti, shokët e ti, dhe çdo besimtar i cili me mirësi dhe sinqeritet pason rrugën e ti deri në ditën e fundit kësaj bote. Nderuar vllazën, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Po takohemi në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, në këto net veçanërisht të vlefshme të këtij muaji, në këto net në të cilat Allahu i madhruar e ka bë përfundimin e mirë inshallah për secilin prej neve. Në këto net Allahu e ka mshef ose e kalon, më mirë me thon, super shpërblimin për ummetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E ka bën natën e Kadrit, e cila është më e vlefshme se 1000 muaj, dhe ai i cili bën çfarëdo vepre të mirë në këtë natë llogaritet sikurse më e pas bëhet vepër në kohë më të gjatë se sa një jetë njeriu. Dhe me këtë Allahu ja ka kompenzuar ummetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam faktin që jeta e tyre është më e shkurtë se jeta e umeteve të mëhershëm. Pra na jemi umeti që jetojmë më shkurt dhe shpërblehemi më shumë. Na jemi umeti që punojmë më pak dhe shpërblehemi më shumë. Na jemi umeti të cilin Allahu e ka obliguar me dispozitat më të lehta në krahasim me dispozitat e umeteve të mëhershëm, por njëkohësisht e ka specifikuar se e ka veçuar me shpërblimet më të mëdha. Po do një këshill të shkurt, një gjatë të cilën sigurisht e dini, nuk është se nuk e keni ndëgju, po mas i mulla rasti me kërkesën e imamit juaj, Allah e nderoft dhe e shpërbleft, që t'ju përkujtoj diçka të cilën sigurisht e dini, po me gjithate përkujtimi na bën dobi, insha Allah. E dini, e dim të gjithë, dhe është e gjithë njohur, se Allah i madhruar e ka kriju njeriu për një qëllim madhor. Ajo është që Allahu Azza wa Jalla më i bëj ibadet. Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Nuk i kam kriju xhinët dhe njerëzit për tjetër gjë, përveç se që të më adhurojnë mua, kështu thot Allahu i madhruar. Sipas kësaj porosie, sipas këtij ajeti, e vrejmë se njeriu duhet ta adhurojë Allahun. Duhet ta njoh Allahun, ta pranoj atë për Zot. T'ja pranoj ati të drejtën të vetëmit, pra t'ja pranoj të drejtën që ai të na urdhëroj dhe të na ndaloj, që ai të ketë kompetencat dhe sovranitetin e vetë mbi neve si robrit e ti, që të na mësoj se si ta organizojmë jetën tonë. Në një kuptim të ngusht të fjallës ibadet ose të kësaj porosie kuranore, njëriu do të mund të ketë shkupton të se Allahu na paska kriju që na me mbet vetëm në xhami, edhe mos me bo kur gjo tjetër. Me najtë gjithmonë vetëm duke bo ruku edhe sejgjde, duke agjeru edhe duke i kry thjesht ato rituale që në kuptimin e ngusht e përkufizojnë fjallën ose nocionin i badet. E që në të vërtet nuk është kjo. E vërteta është se Allahu i madhruar e ka kryu njeriun që njeriu ta njohë Allahun dhe të sillet në jetën e tij, ta jetoj jetën e tij konform kësaj njohje. Ndërsa Allahu në asnjë mënyrë nuk e ka kufizuar jetën e njeriu që të jetë ajo vetëm në një rreth të caktuar, vetëm në një katror të caktuar e të privohet njeriu prej aty në gjërave të tjera të cilat ka nevojë për to. Neve sot e vrejmë se njerëzit i kanë kryesisht dy keq kuptime lidhur me ibadetin. Keq kuptimi, të dyja janë ekstreme. Keq kuptimi i parë është keq kuptimi aty në të cilët mendojnë se nëse je ibadetxhi, do e mos dosh me i pas punë të mirë. Nëse je ibadetxhi, s'bën me usprovu, nëse je ibadetxhi, s'bën me e pa, me e marrë vesh se çka është fukarallëku, ose çka është smundja, ose çka është kriza, ose çka është vështirësia. Thjesht kemi të bëjmë me një kategori të muslimanëve,
të cilët në momentin që fillojnë të falen, fillojnë të respektojnë urdhrat e Allahut, mendojnë se kur më ata nuk ban as gripi me jura. Edhe kjo është keq kuptim. Dhe përballë tyne e kemi një kategori ose një keq kuptim tjetër. Vetëm kam dëshirë që të kuptohemi drejt. Nuk janë dy keq kuptime të barabarta në peshë. Ky i dyti është shumë më i rëndë. Ky i dyti është shumë më i rëndë. Përballë tyne pra i kemi ata tjerë të cilët thonë kur u thu pse s'po vjen me u fal. Me u falë është farz. Thot edhe puna është farz. Edhe puna është farz. Pun, a i konsideron aktivitetin për të gjallnu, për të mbijetu fizikisht edhe materialisht. Edhe kjo është një keq kuptim. Për arsye se nuk mundëm me thonë, nuk mundëm me mohu se puna është farz. Së mundëm me thonë që puna s'është farz. Mirë po dhe nuk mundëm me thonë se valla une po e kryi një farz edhe jam i barabart me ty që po e kryi një farz tjetër. Kjo është një gabim shumë i madhë. Ti që e kryi farzin e namazit, e kryi farzin e namazit. Ti që e bëm punën, mos tu jam të e kryi një farzës, po kam ko për këtë farzën tjetër për arsye se kjo është devijim shumë i madhë. Fundja, nuk jemi na njerëzit, ata cilët kemi mundësin, kompetencën dhe përgjegjësin që të përkufizojmë se çka është farz. E çka nuk është farz, çka është haram e çka nuk është haram. Nëse dikush e merr këtë guxim, jashtë suazave të asaj që Allahu i madhruar ka shpall, më thon njerëz se kjo është farz, kjo nuk është, ose kjo është haram, kjo nuk është, ky njeri i tillë del prej feje. Neve i konsiderojmë farzet edhe halalet edhe haramet edhe këto gjërat vetëm në bazë të asaj që Allahu na ka mësuar. Atëherë shtrohet pyetja, ku është mesatarja ose ku është koncepti i sakt lidhur me relacionin mes ibadetit edhe punës, ibadetit edhe aktivitetit. Ju shpesh i nim na të gjithë, kur jetojmë, derisa jetojmë në Kosovë, nin gjithçka. I nin disa njerëz, çarçet caktuame tu i kritikuan muslimanët pse ju po falni, pse ju po i përmbajeni fesë e s'po merreni me hulumtime, me studime, me shkencë, me kështu me radhë, me kështu me radhë, thuse na të vetmit jemi që s'po merremi me shkencën në Kosovë. Njëjtit kursin dhe gjanë duke thonë, duke i thirë ata cilët me të vërtet jetën e kanë shumë të shfrenume, tu i thonë, pse ju porrini veç në diskoteka, ose veç në kafica e s'po mirëni me shkence, me hulumtime e me zbulime. Këtynës ju thonë kurse, ata së nuk pengojnë. Qëta që vinë në gjami, këta pengojnë. Penges e imaginume, normalisht, o konë për çlirimin e Kosovës, o konë për pavarësinë e Kosovës, o konë për tash për integrime evropiane, për këto, për ato, pse po falni? Po kujna po i bojmë na diçka keq, pse po falemi? Mirë po, jashtë këtyre dy keq kuptimeve, qëndron ai koncepti i vërtet islam, të cilin Allahu i madhruar e përkufizon edhe e definon shumë saktësisht, edhe në njërë shumë të detajizume, në Kur'anin famëmadh, e ka definuar edhe vetë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Po duhet vetëm me i përmend një dy shembuj. Shembulli i parë është fjala e Allahut subhanahu wa taala, në cilin Allahu tregon për rolin e njeriu në këtë jetë. Tham se Allahu e ka kriju njeriu për me i bëj ibadet. Mirë po kalim thë, gjatë jetës ti Allahu ja ka dhënë edhe një obligim. E që edhe ky është ibadet pastaj. Edhe çto përputhet pak ajo që thonë puna është farz. Përputhet me çto? Se Allahu azza wa jall thotë Hu alladhi sta'amarakum fiha. Allahu ju ka bëj juve të obligum, kërkon prej juve, pret prej juve që ju ta bëni merremet tokën, që ju ta administroni mirë, ta qeverisni mirë. Mirë po, prap nuk është ndal festaghfiru, kërkoni falje prej Allahut. Nuk është vetë thjesht njëri me bë punë, le të jetë ajo punë shumë humane, le të jetë punë shumë e dobishme për njerëzimin. Nëse nuk përfshihet me të edhe lidhja me Allahun fuqiplot, a i njeri nuk ka me përfitu prej saj. Për sa të arsye, shpesh në kanë vetë, a thunë Nikola Tesla, a ka me shku në gjenet, a në gjenem. Edhe ne kur themi, një njeri, s'kemi nevoj me umor me filona e me fisteka, ne meremi me regula. Një njeri i cili nuk e ka pranu Allahun për Zot, edhe nuk e ka pranu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për pejgamber, nuk ka mundësi me shku në gjenetin e Allahut. Ti Allahun s'pe pranon për Zot e pe lyp gjenetin e ti, kjo është e pamundur. Po qysh, a e ka shpi këto, e ka bo këto, e ka bo këto, a din njerëzimi sa? Vallahi njerëzimi po, ama Allahu i ka kushtëzu disa gjana, e ato janë që punët e mira kur ti bëjsh për të mirën e njerëzimit,
me e njoft njëkohësisht edhe Allahun fuqiplot, për ndryshe nuk kanë vlerë ato. Ato nuk kanë vlerë. Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kanë pyet për agjerimin që bën, që ka bë agjerimin vullnetar ditën e hanë dhe të ajte, e kanë pyet edhe për agjerimin e muajit të Shaaban, se ka agjeru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më së shumti jashtë Ramazanit, ka agjeruar muajin Shaaban. Muaji Shaaban është ai që i paraprin Ramazanit. Për agjerimin e muajit Shaaban ka thonë, ky është muaji i cili është në mes Rexhepit dhe Ramazanit. Në këta dy muaj njerëzit angazhohen shumë edhe këto një farë mënyrë e lënë mazdore. Thotë unë po kam dëshirë që veprat e mia me u ngrit tek Allahu duke qenë unë agjërueshëm. Vënonja menën saj fjalët të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po kam dëshirë që veprat e mia me u ngrit tek Allahu duke qenë unë agjërueshëm. Çka janë ato veprat e mia? Çka mundën me qenë veprat e mia? Çka mund me qenë vepra e imja? Çdo njëri prej neve le ta pyet veten. Prej se të zgjohemi në mëngjes, prej se të qelim syt bismillah, çt kfjellemi. E derisa të na merr xhumi sërish, krejt çka bëjmë çatojnë veprat tona. E çka bëjmë gjatë asaj kohe? Bëjmë ibadet. Bëjmë punë për me xhallnu. Punojmë për idare. Merremi ndoshta nganjëherë edhe me rekreacion, edhe me sport, edhe me atë. Krejt çato bëjnë vepra. Ato dikun regjistrohen, edhe ato dikun ngriten. Qysh ngriten? Ngriten pe atyne kujdestarëve të cilët vinë saba, e shkojnë mas i kindis, vinë do tjerë një kindi, e shkojnë pastaj në saba, me laqet. E në gjojtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashur dhe ka pas dëshirë, e kjo është një inspirim, është një frymëzim shumë i rëndësishëm për neve, që veprat e tina, edhe ato të dunjas, me ungrit të kallahu azogjel duke qenë kjo agjerushëm. E pra, neve atyne që thojmë puna është farz, o themi, është shumë e vërtet që puna është farz, se para se me na tregu ju, na ka tregu Allahu fuqiplot, krijuesi jonë edhe krijuesi i kësaj gjithësie, se puna është farz. Mirë po puna e ka një kanal, nuk mundesh ti me punu edhe me vepru kundër rrjedhës së lumit, kundër rrjedhës së jetës, duhet me e gjithë drejtimin edhe kahjen e duhun, me vepru e qatëherë thu, jo vetëm që është puna farz, po pastaj çdo punë që e bën njeriu, çdo punë që e bën, edhe ato madje të argëtimit edhe të dëfrimit, shëndrojnë në ibadet. Për çfarë arsye? Për arsye se ato tjerat me Allahun i ka rregulluar ashtu siç duat. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë se puna e tij me u ngrit duke qenë agjërueshëm. Edhe na kur punojmë në punën tonë, në dyqanin tonë, punëtorin tonë, biznesin tonë, tregtin tonë, në arën tonë, kudo qoftë, le të jemi në raporte të mira me Allahun, e çaj punë që e bëjmë, le të ngritet tek Allahu, le të ngritet duke qenë na devotshëm, duke qenë na agjërueshëm, duke qenë na që e kemi fal namazin me rregull, duke qenë na që e kujtojmë Allahun në vazhdimsi, duke qenë na që bëjmë istighfar edhe teube për mëkateve tona. Kur t'i bëjmë punë që ishtu, kur t'a regulojmë raportin tonë me Allahun fuqiplot, pastaj o vllazën, sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe me qëto po e përfundoj, kur t'i regulojmë punë që ishtu, pastaj edhe ato që i bëjmë për mu të dëfry edhe për me u knaq, edhe ato në llogaritën ibadet. Sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tri gjana që janë, formalisht janë prej argëtimit të kotë, në të vërtet nuk janë argëtim i kotë, po janë punë e mirë, të më thonë me e ladru kalin, me u knash njeriu me një qahin e vetë, edhe e treta me qitë shaj, ose një gjotë tjetër e cila është përmend në hadith. Pse? Njeri e banë ato për të dëfry, ki qef me dalë me vrapu, ki qef me dalë me e lujt një loj futbal, banë e brëm me një njetë të mirë, edhe banë e para asaj një pun e cila e konfirman se ti e në raport mirë me Allahun fuqiplot, pas taj del edhe dëfrejesh për çka? Për të liru pak, sa do pak prej seriositetit të prumë tjetës, për të relaksu pak, edhe fizikisht, edhe emocionalisht, edhe shpirtresht, edhe për të mujtë pastaj prap me një freski të re, me e vazhdu rrugën e ibadetit, sigur se e ka kërku Allahu i madhruar prej neve. Për ndryshe, Allahu tha, ju kom kriju për të mboj ibadet, pastaj po thotë, ma uridu minhëm mirë rizkim, ma uridu e ju tha imun, ju nëse kom lypë, unë me mboj u mu ibadet, unë slypi për juve rizk, slypi për juve që ju me punu për me siguru diçka, kushe diçka. Jo, punoni ju për vete, punoni për të mirën e dunjas të juj. Mirë po Allahun mos e harroni, edhe në këtë formë njeriu padyshim që ka me e gjetë formulën e suksesit. Për ndryshe, Ramazani, koha në cilën gjindemi, është koha në cilën ne e kuptojmë porosin e kësaj mas mire, sidomos nëse i kthemi historisë, të fillu prej jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në Ramazan janë arritur sukseset më të mëdha në të gjitha fushat.
E pastaj në kohën e Khulefaj Rashidinve, pastaj në kohën e muslimanëve të gjeneratave të para e kështu me radhë, gjithmonë muslimanët kanë qenë më produktiv në Ramazan. Veç muslimanët e ahirit zemanit. Përveç muslimanëve të ahirit zemanit që jemi na edhe bashkohanikët tonë. Veç këta Ramazanin e kanë për gjumë, për dembeli, për t'i qu gojt për pjet, për gjanat të ngjashme. Për ndryshe muslimanët gjithmonë, Ramazani ka qenë koha më produktive e jetës tyne. E unë mendoj se këtë do të me e këthy edhe njëherë në praktikën e muslimanëve në mënyrë që qatëherë të mos ndodha i keq kuptimi i parë që e përmenda në fillim, unë e po falna po nxinoj pse unë me i pas pun të keq. Ti i ki pun të keq o vëlla se në një binar jetë o esë në vend se me esë në dy binar. Njëni binar është me u falë, me nxinuë, me kështu me radhë, punë të mirë me Allahun, po tjetëri binar është me u mundu për me i pas punë të mirë. Me u mundu, edhe nëse nuk i arrin, punë të ki me i pas mirë. Nëse mundohesh, e jep maksimumin, çka Allahut ka dhonë, e jep maksimumin, punë të ki me i pas mirë. A më pa u mundu fare, vallahi është e pa logjikshme dhe pa drejt me pritë që me i pas punë të mirë. Allah është përbletë shumë për vëmendjen.